arsye pra pse kërkoi kryeministri, pra thash pse kryetari i grupit parlamentar zoti Alibej kërkoi që kryeministri të ishte prezant për të sqaruar jo vetëm ne si deputet, por edhe opinionin publik mbi atë çfarë ka ndodhur realisht me këtë proces. Pra zoti Rama kërkoi prezencën e kryeministrit Rama. Kërkoi prezencën e kryeministrit Rama. Me këtë dosje, dosje me Konikull, po. Gjë e cila që nuk u bë mundur nga kryetaria e parlamentit e anashkaloi, më pas e mori, siç e keni ndjekur, mori fjalën zoti Berisha, i cili ka kërkuar komision për këtë, të cilin ne si opozitë të gjithë e votuam, pra ndryshimin e rendit ditës, edhe pse majoranca me forcën e kartonit nuk e merr atë gjë të tillë.